Si pas parashikimit të fundit nga firma e kërkimit teknologjik dhe konsulentës Gartner, të ardhurat globale të gjysma përqësuesve janë parashikuar të rriten 14% në 2025 në 717 miliard dolar. Pas një rënë e të më në vitin 2023, të ardhurat nga gjysma përqësuesit por i kuperohen dhe pritet të kenë rritje dy shifrore si në 2024-ën, ashtu dhe në vitin 2025. Deri në fund të këti vitit, tregu parashikohet të rritet 19% dhe të arri në 630 miliard dolar, zgjerime shë rritur nga një rritje vazhdueshme kërkesës për gjysmë përçues që lidhen me inteligjencën artificiale dhe rimëkëmbjen në prodhimin elektronik, ndërsa kërkesat nga sektorët e automobilëve dhe, dhe industrisë vazhdojnë të jenë vazhdojnë të jenë të dobta, shpjegojnë analistët e Gartner. Firma kërkimore ka parashikuar që në një periudhë afatshkurtër, tregu i memorjes dhe njësitë e përpunimit grafik GPU do të forcojnë të ardhurat nga gjysmë përquesit globalisht. Tregu mbar botrori të ardhurave të memorjes pare shikohet të registroj rritje për 20.5% në vitin 2025 në 196.3 miljard dolar, që nga vitin 2023 GPU-t kanë komanduar trajnimin dhe zhvillimin e modeleve të inteligencës artificiale. Të ardhurat e tyre të pare shikohet të arrin 51 miljard dolar në 2025 në me një rritje për 27%. Me gjitha të ekspertët vunë duke se tregu tani po kalonë në një fast të këthimit e investimit, ku të ardhurat e kont konkluzionit duhet të rritën në shumë fishin e investimeve të trajnimit.